그래가지고 Zašraj, vetem te pri meni, njoftim jenin djeni që ofshtu seansa e radhës e parlamentit, qeveria ka obligime ndaj seansave, janë dy seansat ftume, një është për program, po ajo është e jashtëzakonshme, unë e kom një mendim timi, nëse dhe ju jeni dakord, si tani situata është ndryshe, ne kemi dërgu programin në parlament, me kohë, nëse me shkune në seans, pra qeveria, nëse bindë akord grupët parlamentare që me u diskutu për programin që kem dërzu në parlament, mund të qëndrojmë, nëse jo edhe mund të lirojmë se kemi shumë punë, e nëse është vëzhë vazhdimi ati diskutimit fillu ma herët në parlament për atë votimin për qeverin ose atë kontestin e mbetu në hapur, ne mendoj se mund ta marrim në vendim së bashku që të lirohen, pra i përshëndesim, ja u shpjegojmë arsyen, e nëse jo, du të kthehemi se kemi shumë punë dhe smujme qëndru në seancë për diskutime që mendojmë që janë në regullë, se tani kanë programin dhe ata kanë mujtë me marrë me programe dhe me fillu diskutimet për programin që e kemi. Nëse ndo me u diskutu programin që mund tjetë e mujshme, juftoj juve ministra që të rikthehen edhe i herë në gjetruat e programit, të analizoni mirë, e tini të respektuushëm edhe të dimi prezentu ato para deputetve, ne i obligohemi parlamentit, pra i raportojmë, edhe të bojmë respektin më të ma këta ashtu si në takojmë. Seansa tjetër që ashtu është një interpelanë që ashtu obligon ju, është vetë me kryminishin, është për rastin ashtu qujtër që e kanë qujtë, tani rikallot minishit kolegut tonë, e kaftu LDK-ja këtë seans, atje do të prezentojone, ju i dini qëndrimet, ne respektojmë gjetrat ligjore të mekanizmave të thirur për këtë temë, që janë edhe policia dhe prokuria dhe hetosi, po mena i agencia inteligencës, cilët në kanë konfirmu se nuk ka dhana që në obligojnë nësi qeveri në qëfar do veprimit saktum, po për respekt për i parlamentit, unë do të prezentoj aty, po këtë do tjetë qëndrimi, pra ishte informat një kosishtë, pas kësaj, ju informoj se une kam emnu zëvënçministrat nga komunitetet, pra në respektim të përfasimit gjitha komuniteteve, në bazë dhe të marveshe politike, trame, dakord, po dhe me qëllim, që komunitetet vërtet ndjenë shpinë e tyre në Kosovë, që të gjithë, kjo është një dëshmi për kujdesin tonë edhe për qëllimin tonë që Kosova pra tjetë vendit gjithve, iftaj zëvënçministrat që marrin besimin që tjenë përgjeshëm, që të punojnë, që të punojnë përputhje me kushtetutën e vend, me ligjët e vend, ashtu si ne, si qeveria, kemë dhënë betimin në parlament, do të shqyrtoj me zyren një gjore të kryeministit dhe të parlamentat do të me i votu këta, nëse shkojnë votim parlament, zëvënçministrat i votojnë vetëm komunitetet, nëse duhet, po si do që tjetë, unë sot i kam emnu, një kosisht, ju lësë ju kolegë ministra, që të bashkëpunoni me zëvëncat, edhe kine parasysh në kaqë shumë punë që kemi, besoni mundimi u gjithë shumë punë dhe zëvëncave, pra me i angazhu, mos i leni vetëm të vinë ashtu, po jep një detyra, nda një detyra, unë e shonë stafin tonë qeveris, si ku t'i kishim edhe nimi njerë s'ka fund për ta vesoni në kryeministri e ta se sa fund kanë ardhë.